kam qenë në vit 3 universiteti. Jo, më thuaj për shfaqjen njëherë pastaj. Dhe pikërisht, dhe duke qenë se jam dhe aktiviste, kam qenë dhe aktiviste. Klasim pastaj për aktivizmin, po. Pikërisht. Apo duke qenë se kam qenë dhe aktiviste, vendosëm që disa të rinjërom, ku ish bëja dhe u pjesë bashkë, ups, e bëra mikrofonin bukë. Ska gjë, ska gjë. Disa të rinjërom. Kjo të regon që bashkë me, bashkë me disa të rinjë nga artet, vendosëm të vëm në skenë. Po thua për Akademinë e Arteve, Universitetin e Arteve. Universitetin e Arteve, vendosëm të vëm në skenë të mjerët e Hugo, edhe unë aty jam Fantina. Ah, një krye vepër. Po ti ishte profesor Kapo këtu, do të vlerësonte shumë, sepse ai ka bërë një vepër dedikuar dhe një studim dedikuar Hugo. E përshëndesim qoftë profesor Kapo na sheh. Dhe unë e ndjeva shumë domethënë një paralelizëm të mjerët e Hugos edhe ndoshta edhe të mjerët Rom në Shqipëri në atë periudhë dhe Fantina ishte ajo goca. Pra tu bën një lloj asociimi ty. Po, Fantina ishte ajo goca e cila kishte shumë ëndra, kishte shumë dëshira, por asnjëherë nuk i dha mundësia ti realizonte ato dhe bënte sakrifica për fëmijën e saj, duke shitur dhëmbët, duke shitur flokët. Të njëjtën gjë që sot e kësaj dite bëjnë edhe prindit Rom për fëmijët e tyre.